Mi brëma, mi brëma dhe mi se erdo në 360 grad. Praktikisht në këto ditë shumë të nxehta, kur ju ne vazhdojmë të jemi me ju, vazhdojmë të të ndihmojmë për dekriptimin, zbërthimin e të vërtetave të fshehura, apo të shohim pas fshehjes së të vërtetave. Pse e them këtë? Sepse siç edhe dëgjuat në ndërkallën që i parapriu kësaj këtij bisedimit timin me ju, normalisht në lidhje me dorëheqjen e Biden, pra presidenti aktual, nga kandidimi për garën presidenciale. Përveç turistisë së madhe të, po themi, Partisë Demokratike, eksponentëve, senator, kongresmen, personalitete të artit, të cilët kanë thënë që hape krahun sepse poshtja Trumpit në garën elektorale kërkon energji të tjera. E megjithatë u duk sikur ka një lidhje midis atentatit ndaj Trump, pra rivalit, prapa skenave, bëhet fjalë për insinuata që ka shumë dëshmitarë që kanë krijuar një lloj tabloje të re. Fjala vjen, janë lajmëruar policia për personin në Çati, pra për vrasin në Çati, dhe policia ka neglizhuar. E ka neglizhuar nga papësia, apo sepse kjo bëhet pjesë e një kornizë të caktuar, pra ishte një bashkëpunim i hequr si papësi. Gjithsesi, atentatin e Trump futi në krizë sistemin e operacional, po themi, investigativ, agenturor, FBI-n, CIA-n, National Security, të cilat nuk paskan gatishmërinë, performancën e durë për të mbrojtur një kandidat për president, një ish president, dhe ndoshta një president të ardhshëm, sepse ka tre valenca Donald Trump. Për të folur për këtë në pjesën e parë, pra për të kuptuar tërheqjen e Bidenit, shkoni, ndërkohë ka ndodhur shumë ngjarje të tjera, por preferuam të rrim këtu. Ka ndodhur ngjarje që lidhen me rrahje sot në Këshillin Bashkiak. Ka ndodhur vrasje të qëllimshme dhe aksidentale me malie. Ka ndodhur dhe vrasje të tjera, atentate, dyshime për Tritol mbi personazhe të caktuar, por po të hapemi në gjeografinë e gjithë këtyre ngjarjeve, ka përshtypje humbasim atë që është më e rëndësishme. Në këtë rast më e rëndësishme edhe për ne, mendoj është kuptojmë si do të vazhdojmë te betejë elektorale, presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për të folur për këtë, kam një panel shumë interesant, një pjesë tyre ju tani më e keni fytyra të njohur dhe të dashura në shtëpitë tuaja. Duke folur nga Anita Bozhegu, më mbrëmë Anita. Më mbrëmë. Për sërën 360 gradë. Dhe ta ngoqe, më mbrëmë ta. Më mbrëmë. Kapiten dhe gazetarë. Je një rast unik, në fakt, edhe ushtarak, edhe gazetarë. Dhe një analist i kërkuar në shumë studio tani më. Andon Alabani, më mbrëmë. Më mbrëmë. Gazetarë investigative. Zoti Laci, më mbrëmë. Më mbrëmë. Gazetarë një orë investigativ. Dhe të shkim së kore, më mbrëmë të shkim. Më mbrëmë. Edhe juve në cilësinë e gazetarit investigativ. Tani, këtë ndërkallë që ne pam në hyrje, e ka përgatitur për ne Ditan Laci, dhe ne sigurisht e shëndruam në një mini dokumentar. Mendon Laci që shëndron teza që dorëheqja e Biden ka lidhje me një grop të madhe apo një boshllëk të madh në sigurinë amerikane, në rast me lidhje me atentatin ndaj Trump? Unë mendoj domthonë që në atë që po ndodh se pas atentatit ku le të themi veshi i Trump u kthye në një lloj modusi, dhe sigurisht kur njerëzit shohin gjak, shohin plumba, ata gjithmonë priren që bëhen bashkë me viktimën. Besoj që Biden në ato që quhen në pikët përpara zgjedhjeve apo në fushat ka parë domthonë një rënje të themi të trendit të tij. Dhe kam përshtypjen domthonë që këtu tani çështja e sigurisë, kjo është një gjë që ha shumë diskutim. Shpesh këto lloj atentatesh kamuflohen dhe si ato skemat e ndeshjeve, ku ti mund të tërkosh një ndeshje të caktuar nëpërmjet skemave të lojës. Pra, le të themi që edhe këto që janë siguria në të tilla nivele,
gjithmonë lejnë një lloj xhepi për ata që janë njerëzit okay. që gjithmonë mund të qeqëllojnë. Pra, sepse është shumë vështirë domthonjë që një profil, siç është një studenti matematike, 20 vjeçar, i cili nuk është qenë kurrë i hapur për politikë apo të fliste për politikën, dhe të marri i vetëm shkallët dhe të kryej një atentat të tillë, edhe pse në fund ai dështoi të vriste objektivin e tij kryesor, kjo sigurisht që lë shumë vend për amendësime. Okej. Okay. Roger? Në radhë parë unë shpresoj që ta vënë dieni Trumpin që ka dhënë dorëheqjen. Dhe si thonë se është si ta vënë dieni? Ta vënë dieni Trumpin që ka dhënë dorëheqjen Bidenit. Ta vënë dieni këtë Bidenin që ka dhënë dorëheqjen Bidenit. Më fal. Shpresoj që ta vënë dieni Bidenin që ka dhënë dorëheqjen Bidenit. Dikur, ndoshta ja vënë dieni. Aha. Them për faktin se po të shofsh letrën e dorëheqjes, letra nuk ka as kokën e as vulën prezidenciale asnjë gjë. Pra është një letër e bërë aty për aty, është diçka shumë interesante. Duhet se ka ndodhur ndonjëherë. Ja mund ta bëj të ta shohim, po. Nuk është jashtë çdo lloj protokolli, jashtë çdo lloj gjëje. Ajo. Prandaj them që inshallah e njoftojnë ata të shkretin që ka dhënë dorëheqjen dikur. Si të njoftojmë Bidenin që ka dhënë dorëheqjen Bidenin? Po, që atë letër se ka bërë ai. I thon Biden ti dëgjoj që ka dhënë dorëheqjen mos vazhdo me fushatë. Ta njoftojnë që ka dhënë dorëheqjen dhe prandaj nuk po e lejojnë dalin fushatë ose të kthehet në shpinën e bardhë. Është shumë çapë. Gjëra njerëzore, nuk është për shkakun se ai ka nga Aleksia. Po edhe unë, jo, unë s'po se kam me Biden. Unë kam me ata që e kanë pas një jurist ka të dëmtuar. Që kanë keq përdorur një njerëz me këtë sëmundje mendore. Se jo smundja është atrofizimi i neuronave në botë. Smundja është degenerim... Po smundja pra degenerim i trurit. Okej, okay, kjo është e para. Të dhe thonë që... Kurse dyta është plumbi që goditi Trumpin, vrau Bidenin. Gjatë jetimit, ka dalë, dërmë të shi, ka dalë një 7... Gjatë jetimit, është bërë në 7 pika ndryshme ku ka të qeduar totalisht siguria, pra. E para është ekipi i zakonshëm i Bidenit, ekipi i shërbimit sekret, nuk ka qenë ai i zakonshëm. Është zëvendësuar 2 ditë përpara. I gjithë ekipi i tij, ekipi që shoqëronte Bidenin, ekipi i mbrojtjes së Trumpit, Obama, të Trumpit. Mos bëj lëmsh sot. Po të ndëshkon karma se i rën çap Biden. Okej. Pra, ekipi që shoqëronte Trumpin nuk është ai i zakonshëm që kishte për herë. Është ndryshuar i gjithë 2 ditë përpara se të bëjë ekipi që shoqëronte Trumpin. Trumpi. Okej. Shefi i ruajtjes së këtij ekipi që drejtonte të, është vënë një person i cili nuk ka asnjë lloj eksperiencë për ruajtje personale. Së shmarë në njërë me ruajtje personale dhe nuk ka eksperiencë në këtë fushë. Pra, ka dalë gjatë jetimit. E treta ka qënë që shërbimi sekret nuk ka bërë gjatë gjithë kohës, pra nuk ka bërë një inspektim të plot të gjithë perimetrit të sigurisë, të jashtëm dhe të brëndshëm që e ka me protokoll. Pra, ka bërë vetëm inspektime se perimetrit të brëndshëm dhe nuk ka bërë inspektimin e plot të perimetrit të jashtëm. Nuk i kanë mbyllur ndërtesat sipas protokollit, pra të gjitha ndërtesat që janë në perimetrin e brendshëm dhe perimetrin e jashtëm duhet të mbyllen atje ku nuk ka. Po sikur e kishte pranuar që kishte dështuar. Po nuk e ka, po jo po them çka ka dalë gjashtë ditë tim. Ja shohim pak të letrën e dorëheqjes presidentit Biden. Mund ta kemi në plan të parë. Është një letër shumë e personalizuar në emrin e tij dhe i drejtohet amerikanëve, po nuk është një letër me protokoll. Ti mendon goxha që Biden paktën, e kanë nxjerr këtë në media pa e kaluar nga zyra e shtypit absolutisht. Mund të bëj një pyetje thjesht për ta ndihmuar publikun. Çfarë protokolli duhet të ketë letra? Jo, nuk ka çështë protokolli, është tek. Ai nuk do të dorëhiqet si president, ai do ta mbylli mandatin si president. Letra që problemi është ai po dorëhiqet nga kandidimi. Duhet të ketë edhe kokën e kujt? Zbardh kokën presidenciale. Po nuk është nga shtëpia e bardhë, është një ndarje, është një ndarje, është dorëheqje individit. Nuk është dorëheqje e presidentit. Jo, mos po dorëhiqet nga presidenti, nuk e ndan dot. Plus, nëse shikon raportimet sot mbas ditës shpinë e bardh aktualisht, raportimet e mediave amerikane flasin që frenat i ka marr Kamala. Mirë, ajo është gjë tjetër pse në spi. Edhe për shkak se zoti Biden nga dalë, se tash po bien në kontradikt me atë thua, në rast se thua që i ka marr Kamala, pra i bie që ai pas ka dhënë dorëheqje edhe si president. Tani me çdryre Sokolaj me këtë tezën që tha Goxhe, ke të tjera pika? Po. Po, ti themi pjesë-pjesë apo ti themi gjatë? Okej. Atë me këtë e thash e formulimi ishte shumë mbreslënës. Pra plumi që nuk vrau Trumpin, vrau politikisht Biden, po, apo, me këtë jam dakord me Goxhain, Zhej, për po, arsyen se atentati bën me përgjithësi administratën e Biden. Pra
administrata shtetërore amerikane, duhet të përgjësia shkon dhe aty që, që i dha atë shtysën e fundit dorëqen e Bidenit nga fushada? Po, në këtë rast, po. Është një atentat ku dukshëm ka neglizhime dhe goxha i përmendi disa prej tyre, do të neglizhime të qëllimshme apo të paqëllimshme. Neglizhime që është vështirë të besohen se janë të paqëllimshme. Okay. Për shembull, po ju tregoj një detaj që është raportuar sot gjatë paraqitjes që ka bërë drejtoresha e shërbimit sekret amerikan para dhomës së përfaqësuesve, ku ka pranuar zyrtarisht dështimin dhe ka thënë që është dështimi më i madh i shërbimit sekret që mbas Reaganit. Një prej informacioneve që është referuar aty është fakti që autori i atentatit ndaj Trumpit në xhep ka pasur një telekomand me të cilën do të shpërthente automjetin me të cilin kishte shkuar në vendin e ngjarjes. Shpërthim që nuk ndodhi për shkak se autori u vra. Ky fakt, së bashku me dronin, do shpërthente mjetin e vet. Po. Pra, kishte një telekomand në xhep, e cila ishte e lidhur me lëndët plastike që janë gjetur në makinë mbas ngjarjes. Dhe automatikisht ky element, në qoftë se përjashtojmë vrasjen e tij, që është patjetër me sa duket një moment që ai nuk e ka parashikuar që mund të vritej, atëherë këtu le të kuptohet që ky person ka dashur ta realizojë këtë dhe ka marrë masa edhe për zhdukjen e provave që kishte në makinë ose kishte në plan të bënte një shpërthim të tillë gjatë mekanizmit ngjarjes. Momenti që u vra doli nga skenari që ai kishte planifikuar, por prania e një mjeti vëzhgues me të cilin ai ka vëzhguar distancën dhe pozicionin e ndërtesave. Edhe disa raportime që ka pasur në mediat amerikane që vonesa 3-4 sekonda e agentëve të shërbimit sekret në kundërpërgjigje ndaj tij ka qenë për shkak të problematikave pamore që kanë pasur me identifikimin e pozicionit ku ka qenë autori, len kuptohet që nuk mund të jetë, siç e tha edhe kolegu Laci, një atentat i një amatori, i një studenti matematike 20 vjeçar. Mos harrojmë edhe faktin që ditën e ngjarjes ky person ka pasur të veshur një bluzë me një emër grupi, i cili është në fakt një grup armësh. Pra në YouTube ata publikojnë vazhdimisht armë ku trajnojnë dhe tregojnë mënyrën se si ishte veshur si fan si Trump. Po, për të vazhduar vijën e biologjike të trashëgimit, atentatori në këtë rast kishte disa kohë që përgatitej, madje ai kishte parë dhe masakra të tjera në Amerikë, kishte marrë informacionin se si funksiononin dhe në këtë lloj situata ishte përgatitur për të goditur. Kjo përgatitje nuk na intereson, na intereson fakti tani. Je dyshimi për komplot e kanë bërë. Tani po kaloj në pjesën se ka komplot, ka komplot. Dyshimet për komplot zhe janë edhe për faktin se 3 ditë para ngjarjes ai ka kërkuar në internet për agjendën e takimeve të Trumpit. Edhe ka pasur. Që normalisht po të shikojmë protokollet e shërbimeve sekrete, ky është një moment, një sinjal sigurie. Pra, që në momentin kur dikush kërkon me keywordet të caktuara, të cilat janë në filtrat e motorëve të kërkimit dhe sinjalizojnë autoritetet sigurisë, që në këtë moment duhet të rritet siguria. Aq më tepër, Shërbimi Sekret Amerikan ka pranuar që ka refuzuar kërkesat e stafit të Trumpit për të rritur sigurinë. Që do thotë, me sa duket stafi i Trumpit ka qenë një hap përpara dhe ka pasur, le të themi, sinjalizime për nevojën e rritjes sigurisë dhe nga ana tjetër nuk kemi. Për të përgjigjur dhe pyetjes tuaj, përveç përgjegjësisë që pati në mosparandalimin dhe në faktin që akoma sot nuk ka një pistë apo një përfundim se kujt i përkiste ky person, kush ishin bashkëpunëtorët e tij, kush ishte qëllimi i tij, apo ishte një diletant që organizoi gjithë këtë atentat dhe ju afrua kaq shumë, ndoshta njeriu numër 2 në Amerikë sot që po flasim, sepse Trumpi ka pasur një ngjitje spektakolare në mbështetjen dhe në popularitet, e tregojnë edhe sondazhet. Fakti tjetër që jam dakord me Gojën që tha një plum që nuk vrau Trumpin, por që goditi Bidenin, është edhe fakti që mbas kësaj ngjarje Trumpi pati një rritje të mbështetjes dhe të popularitetit të jashtëzakonshme dhe në eventin e partisë së tij ku ai u nominua zyrtarisht, aksesori më domethënës ishte veshi i tij i fashuar. Jo, po flasim vetëm për dyshimet për komplot. Po, interesant. Po, ai nuk është ndarë, domthonë, para përgatitja e një elementi kishbërës dhe informacionet që merr një shërbim inteligjencë në këtë rast, sepse gjatë të kësaj periudhe shërbimi inteligjent Amerik ka pasur informacione për një atentat që i bën Trumpit, por me prapavi nga Irani. Pra e kishte këtë lloj informacioni. Pra duhet të shtonte
Po pra, do të shumë të kohë. Disa herë, sigurim. Ajo që unë bje, ajo që unë bje në kundështim. Zjerë atë ditë që kanë dhe atentatit për devijuar. Ajo që bje unë në kundështim me Tanin, nuk ka dështuar rrethi mbrojtës, ose gardin mbrojtës i Trumpit, por ka dështuar shërbimi inteligent në këtë rast. Certë. Oke, të bëjmë gjithë nga një introduksion, se pasaj kemi njash debatit, Andona? Po, unë mendoj që ajo që ndodhi me Trumpin mund të ndodhë para ose pas zgjedhjeve të 9-nëntorit të këtij viti. Por unë mendoj që më e rrezikuar në gjithë histori është Kamala. Urdhë? Mund të përsëritet prapë atentati? Po. Unë po them që supozoj që kjo që ndodhi me Trumpin në këtë kohë mund të ndodhë edhe para ose pas zgjedhjeve të 9-nëntorit. Por më e rrezikuar në këtë zgjedhje unë mendoj që është Kamala Harris, për vetë faktin që është një nga ish prokurore dhe është një kundështare, sigurisht që Trumpi do ta ketë vështirë me të, edhe për shkak të pozicionit që ajo ka mbajtur, edhe për shkak problemeve ligjore që Trump dhe familja Trumpit ka, sot që flasim, dhe mos harrojmë që është edhe një ekip i tërë i ultra magas, që është pas presidentit kandidat Trump në këtë histori. Kështu që do të shohim se Amerika do na dëshmoj edhe të tjera ngjarje, sepse po flasim për leadership dhe po flasim për një udhëheqje të një nga shteteve me superfuqi më të madhe. Dhe mos harrojmë që Harris vërtet u pa si një kandidate kryesore që do të dominonte Trumpin, por mos harrojmë që të gjitha sondazhet u morën pasi kjo zonjë nuk ishte kandidate potenciale. Kështu që duhet të shikojmë edhe sa do të rizikohet dhe jeta e Harris në kjo situatë. Ishte për cyberket komplotit, një të terror. Po, that's... Atentatori, unë mendoj dhe unë që nuk ishte ai që i pa përgatitur në kuptimin e qitjes. Tani mund të ndihmoj shumë mirë. Nëse neve kemi një tabel qitje dhe ka ato rrethet, sa pikë për shkak të merrte ai, nëse do të kishte qelluar në poligon që ka kapur veshin e Trumpit. Është bërë testimi dje. Edhe në një testim që është bërë, ai ka gjuajtur 4 fishek për 6 sekonda. Në gjuajtjen e parë që kanë bërë autoritetet, të një personit të trajnuar shumë pak, pra kanë bërë testimin, të katra gjuhetën në 6 sekonda, asnjëra nuk kam rritur në tabelë dhe në distancë, distanca nuk ka qenë 130 metra, o distanca ka qenë... Pra po thua që veshi, pra po thua që veshi, më falë, të rëzgjim, po thua që veshi... Armën që ka përdorë, që nuk është një armë... është përdorë një të armë. Jo, po armën që ka përdorë autori nuk ka precizion... Armën që ka përdorë... Unë pytin ta bërë në ndryshe. Edhe unë të shpigoj. Qëse koka e Trumpit do ishe një tabel qitje, dhe kjo do ishe në një poligon, dhe ka kapur veshin, kjo sa pik merte në këtë rast? Kapte qëndër, o? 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 Koeficienti e shumë i vështirë për ta... Nuk ishe një personit tjil, po prapë. Është bërë testimi, po? Është bërë testimi, dhe kur është bërë qitja e dytë, është marë një personit cili është më i përgatitur se i pari, dhe ka rezultuar që në qitjen e dytë, personit dytë ka rritur të qoj të gjitha, nuk ka rritur të gjuaj 4 fishek për 6 sekonda, po 4 fishek për 9 sekonda, dhe të gjitha ka futur në objektivin e kokës. Pra, të regon që kemi të bëjmë me i person që është me stërvitje mesatare, pra ka pasu përgatitje e para dhe e dyta, ka rritur, nuk, është një person i cili ka rritur të koalejdoj armën, sepse është vështirësia është koalejdojsh armën, dhe armën nuk e koalejdojuar vetë, pra dikush ja ka koalejdojuar armën, dhe kush është personi që ja ka bërë, që ja ka zeruar armën, që në këtë rast? Dhe të një ushtarak. Arma me sa dijet është një armë e cila ka bleshëri, lëshon bleshëri. Sa e gjuan edhe tek e tek, se është një sojtë automatikë, është armë gjusë automatikë dhe mëndi, pra gjuan edhe tek e tek. A i ka gjuajtur tek e tek, nuk ka... Ka gjuajtur tek e tek për të gjuajtur. Por shpecieve... Problemi është që shënjestra asaj planifikohet në varsi të distancës dhe kjo që po thot Gojaj është pikrisht një trajnim. Pra është dikush që është i trajnuar që bën këtë për llogaritjen. Dyshimi për komplot, kjo ishte faktori që e gjyrizoi Trumpin dhe goditjen fatale? Falë, Bidenin për të tërhequr nga Obama Blush. Tu dhe parë për te, ideja është, kush kishte interes, sepse hije duhe komplot, unë e më dakord, por që fësë dhe marim komplotin, dhe të gjitha këto elemente të qojnë të dyshosh më shumë që ka një dorë për të eliminuar Trumpin, mirë po, pasoja, në që ose Trumpi do të kishtë dalë në shënjestër, pra do të ishte eliminuar nga skena politike, automatikisht të gjithë forca reakcionare që është mbrënda strukturave amerikane, do të shpërthente.
Por nëse kjo do të ndodhë, do të thotë që Amerika, dhe këthejmi ka e disa emisioneve më herë, do të hynë të luftë civile, pra do të prishe rendi demokratik total. Pra unë nuk mendoj në aty që është një logjikë e shkurtër e elementeve që tjetë një grup, tjetë absolutisht jo që të ketë lidhe me Bidenin në mënyrë direkte, apo me demokratët. Sepse kjo është kom për tej, se kemi dhe me një situatë ndezur në Amerikë konfliktuale më herët. Ka disa teori që thonë, dhe do doja pasaj të kemë zotin Krasin që në lidhe, më thonë që Krasin që është gati, Agim Krasin që bashkëpunëtor i onë, eksperti geopolitikës, më mbrëma Krasin që. Më mbrëma zotin. Falendej që jemene. Ja, ti bëjtë pyetje e lidhës, kjo pyetje është e vleshme dhe për ty. Do më thënë, ka gjithmonë një teori e cila nuk është fare pa faktuar, ose pa argument, që thotë, kjo teori thotë kësisoj. Trumpi është një lloj presidenti i cili sfidon me të tepërt Deep State-in Amerikan dhe protokollin e ngushtë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Pra, e ka treguar. Por aty ndodhi një fatkeqësi që kur ishte në ushtrimin e presidencës, ishte Covidi. Dhe Covidi dhe ajo trauma dyvjeçare e Covidit etj. Dhe mënyra se si ai e administroi Covidin, e penalizuan për të dhënë maksimumin e ti. Tani aji, Firaven, gjatë ushtimit presidencës ka takuar kokë më kokë Vladimir Putinin për të bërë marveshët të saktuar. Pa të shpintar fare. Edhe Kim Jong. Dhe ja ka dalë. Edhe Kim Jong. Edhe Kim Jong. Dhe ja ka dalë, sepse një sigurie e ti. Dhe ja ka dalë, po problemi është që tani, do kemi, është i president që kontrolohet, nga departamenti apo nuk kontrollohet, sepse flasim gjithmonë. Ai është një presidenti duke nisur me atë që është karakteristika e personalitetit të tij dhe këtu sepse në fund fundet Shtetet Bashkuara të Amerikës janë personaliteti i presidentit, ai është i pakontrollueshëm, por jo vetëm nga mbrenda. E pra, duke ndjekur me vëmendje argumentin tënd fillestar, që dhe kush përfiton, pra nëse ka një deep state amerikan të interesuar jo për të kontrolluar presidentin për ta pas kukull, po për të mos patur një president i cili të mos kontrollohet dhe në halkat më eksplozive të gjeopolitikës të çantës atomike të atje, kanë thënë që kjo s'bën edhe duan të eliminojnë. Pra nuk bie poshtë logikisht. Unë jam më shumë tek poli i tretë se sa tek to dy antagonizma. Poli i tretë, apo çfarë është poli i tretë? Poli i tretë është ky Amerika ka brenda vetes shumë lobe. Shumë grupime interesash që si në varësi të, le të themi, ngritjeve dhe uljeve të pozicioneve geopolitike në botë, dhe në këtë rast kemi një luftë jo të vogël, kemi Ariun Polar në thonjza që është Rusia, i rizgjuar në një luftë konstante tashmë prej 3 vitësh, u bën gati 3 vjet nga momenti i parë i hapjes. Më shumë që nga pushtimi kemi. Po me kone pandemis, pak pas pandemis, 2021 jemi pak a shumë. Me pandeminë fillon elementi i parë kërcënus. Fillon me krimen. Me 2014. Akoma dhe me herët, gati 10 vjeçare. Konflikti ka ndodhur në shkurt 2022. 2 vjet, po dhe me herët nisi se filluan grupat që para pregatiteshin dhe filluan ato poli tret, pra? Dhe ky poli tret, mbrënda që ka ato grupimet që përgjithsisht kanë interesa ushtarake. Trumpi është politikan atipik, që vjen me bazë shumë të fuqishme si për Marsa. Pra, Trumpi do të mbyllë luftën dhe këta duan të bëjnë. Plani ushtarak është dihet, është ajo që thotë Xhej që. Plani ushtarak është te konspiracioni dhe të këtyre krave treta. Kur dha fillim atë filmimin që kishte përgatitur Tan Laci, ju dha filmin atij djalit në një klas. Ajo është një reklam e bërë në vitin 2022 nga kompania BlackRock. Është kompania që ka blerë më së shumti toka dhe që është futur më së shumti në Ukrainë dhe angazhuar më së shumti në luftën në Ukrainë. Ishtë për çështje konspiracioni. Jo, po dëgjoj me vëmendje bilet për shitjen e kamerës, është interesante, po. Nuk është. Pra ky mund të jetë edhe i ystur nga kjo kompani. E cila vazhdimin e luftës është një kompani multinacionale, është një kompani multinacionale tepër fuqishme. Kjo kompani multinacionale ka interes që lufta në Ukrainë të vazhdojë. Absolutisht ka interes që lufta në Ukrainë duhet të hequr qafe presionin që është Donald Trumpi. Ka interes që pas luftës në Ukrainë. Dhe kjo kompani ka bërë bashkëpunim vjet edhe me Rothschild-t. Pra Rothschild-t kanë blerë një pjesë të mirë të aksioneve të tyre dhe kanë bërë një bashk punim të përbashkët në këtë kompani. Pra janë bërë bashkëpronar në këtë kompani të aksioner. Disa e thonë Rothschild, disa e thonë Rothschild, po është e njëta familje. Është e njëta familje. Gjigande enigmatike e praike që dominon bankat më të mëdha të Evropës. Okej. Krasniqi.
Doreqja e Bidenit ishte nga dyshimi për komplot apo thjesht nuk vazhdoi më? Pra atentati ndikoi? Zoti Zhej, fillimisht do të pajtohesha mirë me zonin Pozhegu, e cila e ngriti si çështje se ku i interesante domethënë atentati. Dhe në bazë të asaj që... Dhe të themi eliminimin, se atentati nuk është një gjë, eliminimi Trumpit. Po, për të lidhë me eliminim. Se do atentati është, po, fillimisht, po analizojmë gjendjen aktuale, rrethonat aktuale ku që rezultat mund tjetë edhe dorëheqja e Zotit Biden nga kandidatura, mund tjetë që rezultat i këti atentati apo përpjekje për ta eliminuar. Dhe vetë fakti që dha një rezultat të dëmshëm për demokratët, konkretisht për Zotin Biden, një për të kuptuar që nuk mund të vijë nga shtresat, domethënë e pushtetit aktual, qofshin edhe ato çfarë po flitet në panelin aktual që nuk kanë funksionuar ato apo ato strukturat sigurisë shtetërore, që nuk e përjashtoi atë mundësi. Mirë po, Zoti Zhej, ne politika e Zotit Trump ka një konsistencë, sepse që në zgjedhjen e parë si president, ai në një farë kuptimi i kishte shpallur luftë në kuptimin e funksionimit të shtetit amerikan, këtyre strukturave të deep state, që shpo e quen e ju, apo politikave neoliberale, kapitaliste, të cilat përfaqësohen nga korporatat e mëdha ekonomike dhe financiare. Tari, për kujtes publikut që janë, që është shqyëzori shumë dhe shumë i vëmëndshëm, praktikisht, ai pjesën më targetin e deep state-it që e ka goditur në të gjithë fushatën dhe në të gjithë edhe gjatë ushtrimit presidencës, ka qenë George Soros, lobisti kryesor i Partisë Demokratike Amerikane. Pra, do të thënë, ai nuk e ka fshehur. Por ndoshta ka dhe një deep state më të thellë akoma. Po, të lutem. Për ta vazhduar, që herën e parë, dhe më thënë në fushatën e parë, në presidencën e parë, Zoti Trump kishte deklaruar që do t'ja kthej Amerikën Amerikanëve, që nënkupton të zhvilloj politika sovraniste që do t'i ruante ingerencat e shtetit në raport me politikat e ekonomisë liberale, ku çdo gjë u krijua mundësi që korporatat e mëdha ekonomike të zotrojnë kapitalet të mëdha që në fakt po fuqizoheshin më shumë se edhe vetë shteti amerikan. Qartë. Dhe pikrisht në këtë fushat, Zoti Trump nuk e përdori atë doktrinë, që shpesh ne po e quajmë si politikolog, po e quajmë trumpizmi, që në fakt është një doktrinë trumpiste, ku se rezultat i tri komponenteve ka ardhur edhe deri te shfaqja e një lloj të djathte ekstreme në Evropë, po ndoshta edhe në SBA. Ka si që, se merë një mesaj dhe më thotë Gjej, sa shumë halë kemi këtu në shpinë tonë në timejës me Zedë Amerikë. Por me gjithë të më bërë të reflektojnë në diçka. Në qofë se Zedë Trump, do kemi prapë hapje diskutimi për shkëmbim kufish në Kosovë, me Serbinë, për të rëtë pak më shkurtë. Zoti Zhej, nuk e mendoj që politika amerikane ndryshon, dhe më thënë, njërë radikale politikën e jashme. Po Grenelli ka folur prapë për këta, po jo? Si te? Grenelli ka folur, është i përzjedhur i Trumpit për Balkanit paktën. Po, ne akoma nuk i dim se cilat janë synimet e Amerikanve sa i përket rajonit Balkanit që ndërlidhen me gjeopolitikën. Analizë po bëjmë, nuk po themi se... Po, mirë po, mendimi im është që në këto proceset e arshme, sidomos pas vitit 99, shqiptarët kanë filluar të marrin vetën edhe nga qeverisja e Zotit Trump. Një nga aktet më sublime, do të veqaja, njohjen e shtetit të Izraelit, pikrisht ishte vinte nga presidenca Zotit Trump ku mënyrë publike drejt për drejt e thiri kryeministrin e atëhershëm të Izraelit dhe faktikisht Izraeli e njohë shtetin e Kosovës
që gjë që është një nga arritjet më të mëdha pas shpalljes së pavarësisë dhe vendimit të gjykatës të drejtësisë që legjitimoi shpalljen e pavarësisë të Kosovës, njohja e shtetit të Izraelit Kosovës. Taj Kosovës është një nga arritjet më sublime që mund ta vlerësoja, domthonë gjatë këtyre 15 viteve apo 17 viteve. Zotë Gazigje, të dhash pak më shumë hapësirë dhe bile gjithë paneli nuk po të ndërpret, nuk është interaktiv. Do të thonë një pjesë e panelit, një pjesë aktive për vështirën e Skype. Çfarë objeksioni kishe, Gojej? Ndryshoj politika, do kemi shkëmbim territorëve. Do të theksoj që shkëmbimi territorëve nuk ishte ide e Trumpit dhe as e presidencës Trump dhe as e Grenet. Shkëmbimi territorëve ka qenë apo jo? Ushit kështu. Shkëmbimi territorëve ka qenë ide. Një sekond. Me që po ma replikon, ka qenë në kulminacion e vetë të negociatës gjatë presidencës Trump. Po, po nuk ishte ide, nuk ishte ide e presidencës Trump dhe asë Grenet, ishte ide a Hashim Thaçit. Hashim Thaçi ka pasur këtë ide që në vitin 1999. Që me mbarimin e luftës ka pasur këtë ide të shkëmbimit territorëve. Dhe edhe nëse vjen Grenet prap, nuk kanë mbetur më forcë, pra Hashim Thaçi nuk është më prezente në Hag. Dhe asnjë forcë, dhe forca që ka sot, forca politike e Hashim Thaçit në Kosovë nuk ka. Jo. As kapacitetin e Hashim Thaçit, dhe as karizmën e Hashim Thaçit, dhe as këqjet e Hashim Thaçit që të hyjë kësaj rruge. Kështu që nuk ka mbetur aktor politik në Kosovë që të rikthehen sërish kësaj teme. Po flasim për zgjidhje me diktatë amerikane. Po, domun prandaj po them, pra në ardhmën e tij nuk ka. Po flasim me mirë kuptim. A në zgjidhje me diktatë është tjetër gjë. Zgjidhje me diktatë është tjetër gjë. Pra, po ajo si është zgjidhje me diktatë. Jo, jo. Stili Trumpit, vogjë për ta mbyllur këtë pjesë të parë. Stili Trumpit është kështu, dhe ai ka deklaruar nuk e fshe. Ai thotë që unë nuk merrem me këta burokrat, me këta njerëz, të cilët lobojnë, shumë janë tradhtarë, shumë marrin zafre, marrin lek, bëjnë lobime për rusët, për oligarkët, çfarë thon ai? Ai kur mitralon politikisht, ai nuk le asnjë objektiv në këmbë. Ta i thot, unë i zgjidh tek për tek, i zgjidh me bosat. Do ai flet si cowboys, dhe nuk e fshe. Por unë lulem me Putinin e them, po për 3 ditë neve kemi këtë marrëveshje. E marrim Zelenskin dhe ja njoftoj marrëveshjen, pasi bin dakord, ne dhe Zelenski duhet ta pranoj, sepse ne nuk i qëmë marëm, pik maroj, për 3 ditë ka thënë e mbyllë. Fjallë, tani për marëm rrasë të Kosovës, që është shumë e rëndësishme, por është me vogërë si dimension. Në qovë se pjesë e marveshës me Putinit do të ishte stabilizimi i konflikteve në Balkan, dhe e lastuar e Putinit është Serbia, Putinit thotë gjë, bazinë që këma ta shqiptarët, që ju doni shumë dhe në përshetësi shumë, se nuk besoj se po pra po besoj që ka forca sot shqiptare që e mosin atë. Dhe ai ulet dhe thot po, si është problemi? Po, Ujmani, kjo, meni për shevër, lini këtë, meni Mitrovica. Unë jam totalisht dakord me atë. Po sot në Kosovë nuk ka personazh politik që ta firmosi atë edhe me urdhër Trumpit. Askush nuk do të pranojë ta firmosë atë me urdhër të edhe me urdhër Trumpit. Do të jepte dorëheqje nga detyra dhe s'do ta firmoste. Prandaj po them nuk ka personazh politik në Kosovë që ta pranoj këtë sot për sot. Gjithmonë. Gjithmonë që dikush se ne po momenti nuk janë. Për momentin historinë e Kosovës kanë firmosur lloj gjëra. Mos harrojmë që Grenelli mbas vendimit të gjykatës amerikane për pafajsinë e Trumpit, për akuzat që ishin ngritur ndaj tij, Grenelli tha që tani është rradha për lirimin e Hashim Thaçit. E lexova. Okej. Ka thënë prej fillimit që edhe kjo gjykatë duhet mbyllet, por ama shëdhë bashkëpunës po e mbyllin këtë gjykatë. Qoftë është e vërtetë që është ideja e Hashim Thaçit, unë pak nga informacionet e mia e di që është ideja që ja kanë servirur Hashim Thaçit dhe i kanë sjellë miratimin e vet. Unë e kam thënë njëherë në televizion, ta shpjegoj. Po më ta thuash sa herë ti? Jo, ta shpjegoj se si ka. Ja, shumë në televizion u thotë që është e vërtetë. Jo, po jo. Televizioni është shpjeguar për të gënjur, për të thënë vërtetë. Jo, po të them rast se si e kanë dhënë. Pra, në 99-ën, më njëherë pas luftës, Hashim Thaçi ishte në televizionin për të vërtetë. Unë po nuk thashë ka thënë televizioni. Dakor. Unë nuk thashë ka thënë televizori. Jo, po e kam thënë unë. Opinionin. Pra, unë kam qenë prezent në Ministrinë e Mbrojtjes, në zyrën e Ministrisë së Mbrojtjes kur Hashim Thaçi, kryeministri i qeverisë përkohshme, ka ardhur në atë zyrë dhe i ka kërkuar Ministrit të Mbrojtjes dhe shefit kabinetit, ministri që të nxirrte sa është territori i Preshevës, Medveqës dhe Bujanovës dhe sa është territori i tyre tre komunave në veri të Kosovës. Dhe kur ministri i Mbrojtjes e pyeti për çfarë do këtë punë, Hashim Thaçi tha që i tha Azem Sylës, në atë kohë që pseudonimi Azem Sylës ishte Daj, tha, duhet me ndru këto territore dhe me mbyll këtë mohabet njëherë mirë. Po. Pra ishte ajo ishte ide, mund t'ja ketë referuar dikush, por në 99-ën ai është kërkuar. Është diçka tjetër, por ai është preu, prandaj po thënë, është ide e 99-s. Në 99-ën nuk e dëgjova që diskutojmë më politikisht. Dhe e dëgjova para 4 viteve, 5 viteve për herë të parë pra këtë, që kur e kisha dëgjuar në 99-ën. Prandaj e solla komplotin
kundër Trumpit. E soa tek halli te Barcelona, ai që më shkruajti, pak të ngjerit i kënaqur. Publicitet.